Shoh shpesh unë në për rrjete sociale, ndodh që të ju fyje në rrjete sociale. Çfarë komenti këtë? Domethënë, Imam Ahmed kalon me emër dhe mbi emër. Disa persona ju fyej. Unë jam mësuar me këtë gjë faktikisht dhe unë kam gjetë dy metoda. Ose i kthej përgjigje kur nuk ka fyerje, le të themi me sharje të ulta, kur janë fyerje të tjera unë i përgjigjem. Domethënë ja gjej përgjigje. Ndërsa nëse kalon në personale, domethënë sharje dhe ofendime personale, zakonisht o i bëj hajd ose i bëj blok. Dhe nuk merrem, domethënë. Ndërsa nëse janë, domethënë gjëra, le të themi prej paditurisë, edhe nëse janë ofenduese unë i kthej përgjigje, nuk e kam problem. Po në momentin që dikush pastaj prek në nder, prek në familje etj, pastaj nuk e duroj me të drejtën, ose i bëj blok fare, domethënë e bllokoj ose e largoj nga shokët, domethënë, po është normale që të hasim me njerëz të tillë, profetët e Zotit kanë hasur njerëz të tillë, shokët e pejgamberëve kanë hasur njerëz të tillë, dhe është normale që të hasim njerëz të tillë. Po ajo që mua më bën përshtypje është se këta nuk i hasim brenda Shqipërisë londineze. Shumica e këtyre që ofendojnë janë, domethënë, pjesë nuk e di, domethënë me kështu me emra dhe me mbiemra duket sikur janë musliman pa janë nga Kosova. Dhe është çudi e madhe, domethënë, më ka bërë gjithmonë përshtypje, si ka mundësi, domethënë, që këta njerëz, domethënë, me emra dhe me mbiemër islam. Halil, Ismet, Muhammed, edhe Muhammed. Po, edhe Isa ose Izeta, ku dëgjon kështu emrash. Fyen islamin. Fyen islamin dhe hoxhën edhe nonën dhe babën dhe fisin me libër shtëpia, kupton? Unë habitem, domethënë, nga buron ky mllef edhe urrëtie, ose do të jenë njëjtë persona që hapin profile edhe punojnë me këto profile, se nuk ka mundësi, domethënë, që të jetë një gjë e tillë. Për shembull, ne kemi, për shembull, le të themi në Shqipërinë tonë londineze flasim. Po. Njerëz që edhe nuk kanë mendimin e, por nuk shan kush, nuk futet kush, domethënë që të ofendoj personalisht ose ta kalojnë personale situatën. Nuk i pëlqen, ose thotë ja ke fut kot, ose thotë akoma ka njerëz që besojnë këtë gjë dhe e mbyll me kaq, ndërsa këta të futen shërbetori serbit, turku, ju na keni bërë fara e raca, ku dëgjon, domethënë. Po jemi mësuar, domethënë. Me fyerin e mësu, po edhe plus që ditën e gjykimit do të na pastrojnë. Normalisht, s'ka dyshim, domethënë. Domethënë do të na marrin mëkatet.